السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيش مت مشيروسيت فلندريمة تتاكوين وتم الله سبحانه وتعالى باجر بكيمي الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kur pa të mbajtur mësimet e tefsirit ke komentimi i surës Ikhlas, Qul huwallahu ahad, pa të përmendur se shkak i zbritjes së kësaj sureje ka qenë një pyetje që është dërguar profetit sallallahu alaihi wasallam. E një ditë prej ditësh erdhën mushrikët tek i dërguami Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe e pyetën: O Muhammed, na trego neve, na fol neve për Zotin tënd. Na fol neve për Zotin tënd. Na trego. I dhujtarët mushrikët e Mekës ishin mësu që ta kishin Zotin një diçka figurative, një diçka të pame, një gurë, një i gdhendur, një diçka që ata e preknin. Ashtu ishte formuar ai vizioni në mendjet e tyre. Dhe shkuan tek profeti sallallahu alejhi wasallam duke i thënë që na fol neve pak për këtë Zotin tat që ti po na thirr ta adhurojmë. Për çfarë është? Si është? Na trego diçka rreth ti, a është prej florini, prej argjendi? Çfarë është? Dhe zbriti Allahu subhanahu wa ta'ala surën Ikhlas duke u thënë: Qul, thua jo Muhammed atyre, hua Allahu ahad, thua që Allahu subhanahu wa ta'ala është një, i vetëm. Allahu samed, Allahu është ai i cili të gjithë krijesat kanë nevojë për te. Lem jelid, welem juled, nuk ka lindur për i diçkaje, welem juled, edhe nuk ka trashgjimtar, se i biqe të ketë nevoj për këto trashgjimtarët, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala është i pamet, nuk ka nevoj për askënd, welem je kullahu kufuan ahad, dhe atit nuk i përngjason askush, nuk barazohet me te, me Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, prej besimit të besimtarit, prej besimit të muslimanit, është se ne besojmë në çdo gjë të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ka treguar për madhninë e tij, prej emrave dhe atributeve. El-imanu bima wasafa bihi nafsuhu fi kitabihi wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala na ka tregu neve në librin e ti disa atribute ose disa sifate, disa gjëra për madhnin e ti. Pra nuk na kalon neve që me thonë në nuk e njohim Zotin ton, porse na ka bo të qartë në librin e ti sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka cilësi, ka veçori, ka emra të bukur, dhe ne i besojmë të gjitha këto. Ka folur për cilësit, për atributet, sepse tek emrat të gjitha ato që grupet që janë pjesë e islamit,
Askushi nuk ka mohu ndonjë nga emrat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Nga emrat Allahut subhanahu wa ta'ala. Ku ka ndodhur problemi? Problemi ka ndodhur ke cilësit. Ke dija, ke ardhja, siç është hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam që zbret Allahu subhanahu wa ta'ala në një të tretën e fundit të natës, domethën ose ka përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij Beljedahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha, porse duart Allahu subhanahu wa ta'ala duart i ka shtri me dhënje e me mirësi i jep atij kujt doj. Rreth këtyre cilësive ka ndodhur një diskutim i gjerë. Mirë po, kush është ajo që ne besojmë? Në çdo gjë që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka cilësu, e ka përmendur në librin e ti, i jemi dërzu kësaj gjëje. Kush mund na japi neve më shumë informacion rreth këtyre gjërave? Po është vetë Allahu subhanahu wa ta'ala krijuesi i gjithçkaje, ai i cili na jep neve të gjithë informacionin për madhninë e ti. Sepse ne jemi të mangët, nuk kemi mundësi ta njohim Allahu subhanahu wa ta'ala vetëm se në përmjet asaj rrugë që na ka tregu neve Allahu. Kush është kjo rrugë? Është shpallja, libri Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra çdo gjë të cilën na ka njoftuar, na ka lajmëruar neve Allahu se kjo, këto gjëra janë prej cilësive të ti, prej atributeve të ti, atëherë ne i dorëzohemi asaj. Gjithashtu vëllezër të dashur, duhet me ditë se kjo çështje është një çështje prej që quhet çështje e fshehtë. Nuk kemi mundësi neve që ta gjejmë me mendjen tonë. Ashtu si kurse, neve nuk kemi mundësi me ditur për xhenetin. Nuk e dim se kur do të ndodhi dita kiametit. Janë gjëra, nuk dim se çfarë do të ndodhi mas disa minutash. Pse? Sepse kjo është prej çështjeve të gajbit. Është prej dijes së fshehtë të cilën e njeh vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu me madhninë e vet na ka ndaluar neve që të flasim pa dije. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: Kull innama harrama rabbi el fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Thua jo Muhammed, sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka ndalu çdo gjë të keqe, ajo që del dhe ajo që është e fshehtë. Wal ithma wal baghya bi ghayri al haqq, gjunahin, mëkatin dhe zullumin pa drejtësisht, wa an tushriku billah, edhe t'i bëni shok Allahu, t'i bëni ortak Allahu subhanahu wa ta'ala, ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, dhe gjëja e katërt dhe nga gjërat më të këqija, më të rënda, është me fol për fenë e Allahut pa dije. Me fol për Allahun subhanahu wa ta'ala pa dije. Po ti robi ka i diçka, nuk mund të japi një informacion ose nuk mund të formoj një vizion në mendjen e vet vetëm se masi ta ketë pa. Ndryshe i bi me fol pa dije. Po kështu është edhe çështja me Allahun subhanahu wa taala. Ne e kemi pa Allahun subhanahu wa taala. Shpresojmë ta shohim ditën e kiametit, shpresojmë ta shohim xhenet. Kjo është ajo që kjo është mirësia më e madhe që ja jep Allahu besimtarve ditën e kiametit. Po përderisa ne nuk e kemi pa Allahun subhanahu wa taala, a kemi mundësi ne të flasim nga vetja jon, nga mendja jon? Në qoftë se ne do të flasim që Allahu i madhëruar ka këtë cilësi, don këtë dhe urren këtë, pa pasur argument nga feja, dije se ai person ka gënyi për Allahun subhanahu wa taala. Ka bën një nga gjunahet më të mëdha se ka fol për Allahun subhanahu wa taala pa dije. Ka folur për Allahun subhanahu wa taala pa dije. Dhe thot Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet tjetër: wala taqfu fi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dhe mos fol, mos i shkurtimisht mos i fut hunët aty ku ti nuk ke dije. Mos fol. Mos u fut në ato gjëra për të cilat ti nuk ke dije. Inna sam'a wal basara, me të vërtet dëgjimi, shikimi, wal fuada, dhe zemra, kullu ulaj ke kana anhu mesula, për çdo gjë prej tyre robi do të jetë përgjegjës, për çdo gjë që fol, për çdo gjë që ndigjon dhe për çdo gjë që e ka edhe në zemrën e ti prej urrejtjes dhe dashuris. Neve Allahu subhanahu wa ta'ala
na ka folur për xhenetin, na ka folur që në xhenet ka frute, ka sheg, ka zanxhebil, ka gjëra tjera. Po mirë, a mund themi neve që ne kemi parasysh se si është shega? Mirë, po neve thjesht kemi një afrimitet të emrit. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala çfarë thot? I dashmion sallallahu alaihi wasallam çfarë thot? Në xhenet ka atë që s'e ka pasur. Si ka shku menjë robit, se po nuk e pasur, nuk e përfituron dot mendja. As nuk as me zemër se ka çu. Pra, është diçka komplet ndryshe. Emra si emrat, por se kuptimet e tyne janë shumë larg. Kuptimet e tyne janë shumë larg. Këto thjesht janë emrat për afërt. Që na i ka caktuar, na i ka tregu neve Allahu subhanahu wa taala dhe i dërguam i tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu vëllezër dashur, a kemi mundësi neve me fol për shpirtin? E kemi me vete. Del shpirti, je i coftin, i kufom. O shpirti, je njëri i gjallë. Po më pyet njëri, po mirë na tregoj, na foli çik për atë shpirtin që ke mrena. S'mund të flasësh, s'mund ta konceptosh çështjen e shpirtit, që ti e ke mrena vetes tate. Po atëherë si është puna me Allahun subhanahu wa taala? Pra nuk ke mundësi, nuk kemi neve mundësi me fol për Allahun subhanahu wa taala sepse është një çështje prej gajbit tham. Është i çështje e fshehtë e cila neve na vjen me transmetim të saktë në Kur'an dhe në sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë duke qenë kështu, ne nuk kemi mundësi t'i japim atributa Allahut subhanahu wa taala, t'i japim emra nga vetja jon. Nuk mundena themi që Allahu është kështu, Allahu është ashtu. Ka këtë emër, ka atë emër. Jo, pse? Sepse nuk është e drejtë jona me i vu me i atribu Allahut cilësi, as me i vendosur atij emra. Sepse ne nuk e njohim. Ne e njohim nëpërmjet asaj që na ka ardhur neve prej shpalljes. Gjithashtu vëllezër, edhe po e përmendim tani dhe do të kemi punë gjatë gjithë librit me lejen Allahut subhanahu wa taala, emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala i lejmë ashtu sikur se kanë ardhur pa i komentuar nga vetja jon. Pa i komentuar nga vetja jon. Përmendim që Allahu na ka thonë neve që në xhenet ka sheg. A mos është kjo sheg vallë si ajo shega që ne e kemi në dynja? Allahu ka përmendur disa cilësi të vetat. A mos janë këto cilësi vallë si ato cilësi që i ka dhe vetë njeriu? Janë të dyja pole të kundërta. Janë emërtime, ne i besojmë atë që na ka ardhur. Po a më që t'i japim neve shpjegim, komentim? Jo. Allahu thot, lejse kemi thlihi shej. Nuk i përngjason, nuk është në një barabartë si ai. Walem jeku lehu kufuën ahad. Nuk i barazohet Allahut askush. Pra edhe në qofë se kemi emra të përngjashëm, por se kuptimet janë të kundërta. Kuptimin për Allahun subhanahu wa ta'ala e din ai se si është, si qyshtek, e din vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu vëllezër, duhet kemi parasysh edhe i diçka këtu, që ne trunin nuk e fusim në këto çështje. Trunin nuk e fusim ke këto çështje. Sepse truni i njeriu është i mangët. Nuk ka mundësi ta ketë konceptin e gjën, nuk ka mundësi që truri i njeriu të gjykojë për Allahun subhanahu wa taala ose të flasi për te. Nuk ka mundësi me arrit truri aq lart. Po, neve mund ta fusim trunin në disa çështje. Në një gjykim mund themi për shembull, njeriu mund thotë shumë mirë që çdo gjë që është e mangët nuk i atribuohet Allahut subhanahu wa taala. Çdo gjë që konsiderohet mangësi nuk i atribuohet Allahut subhanahu wa taala. Dhe se çdo gjë e cila na tregon lartësinë, ajo i atribuohet Allahut subhanahu wa taala. Çdo gjë që është e plot, Allahu është i pasur nga çdo lloj mangësi. Mund thot dikushi, po mirë, kemi disa gjëra të cilat janë gjëra të mëdha për njeriu
dhe mund të konsiderohen si mangësi për Allahun subhanahu wa ta'ala. Prap themi nuk e fusim konceptin ton të trunit në këto çështje. Japim një shpjegim. Nëse ne do të kemi një njëri të shurdhër, a mund të jetë i barabartë ky me një njëri që ndigjon? Jo. Pra dëgjimi është një e plot tek njeriu. Po mirë, a ka mundësi të themi neve që Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ndëgjon? Konsiderohet mangësi. Nuk mund t'i atribuohet Allahu subhanahu wa ta'ala mangësia në asnjë mënyrë. Nga ana tjetër, gjejmë prej njerëzve të cilët rrinë dhe krenohen, bëhen mendjemdhej, fryhen. Kjo për njeriu është mangësi. Nuk është një vepër e mirë. Sepse ati të cilit i takon më u madhuru, është ai i cili ka pushtetin absolut, ka gjithçka në dorë. A ka mundësi me pas njeriu gjithçka në dorë? Njeriu është i mangët, njeriu është i dobët. Pra kjo vepër i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala, është një diçka e plot për Allahun subhanahu wa ta'ala, ati i takon të lavdërohet, ati i takon të madhërohet, ati i takon krenaria dhe kjo gjë nuk i takon njeriut. Sepse njeriu është i mangët, është i dobët, nuk ka pushtet absolut. Ka pushtet vetëm sa aq sa i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe mbretrit e ke mret me i zonë, me i tjetër, po pse e ke mret absolut në gjithë ruzullin tëksor? Ska. Mreti absolut, në dynjë dhe në ahiret është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Të gjitha këto cilësi, të gjitha këto sifate që përmendëm, ne i gjejmë në Kur'anin famlart dhe në sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra çdo gjë që neve na e tregon profeti sallallahu alaihi wasallam për cilësive dhe veçorive të Allahut subhanahu wa taala e besojmë, sepse Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar neve që ne t'i besojmë profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai është i pastër dhe i sinqertë dhe na e tregon neve shpalljen me mënyrën më të përsosur, sepse është zëvendës, është një udhëzues prej Allahut subhanahu wa taala dhe i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala prej dijeve atë që nuk ja ka dhënë krijesave të tjera. Pra çdo gjë që na vjen neve në Kur'an dhe në sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam prej cilësive dhe veçorive të Allahut subhanahu wa taala do e besojmë. Në që formë i besojmë këto gjëra? Thot Shejhul Islam, min ghejri tahrifin wala ta'til. Tahrif është devijimi i fjalës nga kuptimi i saj, ndryshimi i saj. Ky ndryshim mund të jetë në kuptim dhe mund të jetë në fjalë. Mund të jesh në një ignorant i cili nuk din me lexu mirë Kur'an, vetë që thot elhamdulillahi, elhamdulillahi rabbil alamin, ishko goja, pa dije, thot elhamde, me e. Kjo ndryshim fjale, porse kjo është i pak në librin e Allahut, se zakonisht njerëzit munohen me lexu fjalën e Allahut mirë. Edhe nuk mund ta bëjë njeri këtë gjë me vetë dije, se me vetë dije është problem. Mirë po, devijimi i kuptimeve, kjo mund të ndodhi shumë, ashtu dhe sikur se ka ndodhur në shumë sifate, në shumë cilësi dhe veçori të Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, besimi jonë si është? Që ne i marim dhe nuk e devijojmë nga kuptimi i saj i vërtet. Nuk mund themi ne që është përmendur kjo fjalë në Kur'an, mirë po ka për qëllimi diçka tjetër. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmendur me një qëllim të caktuar. Edhe ka, kishte mundësi Allahu me thonë atë kuptimin tjetër që ti e do. Ka përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala shikimin dhe ndëgjimin. Ka përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala fytyrën, ka përmendur dorën, ka përmendur këmbën, ka përmendur shumë cilësi. Edhe i ka dash që ti përmendi këto cilësi. Mirë po, nuk vim dot neve dhe ti japim një devijim kuptimit të këtyre gjërave, se duke thonë me pretekstin se o nuk i takon Allahut subhanahu wa taala me qenë shumë, me qenë ashtu, se i përngjason krijesave.
Kjo është me fut trunin në gjëra të thella. Allahu subhanahu wa taala I ka përmend disa cilësi veçori dhe na ka thënë neve, "Lejse kemithlihi shej." Nuk I përngjason atij asgjë. Pra besimi jon është që ti besojmë cilësitë, veçoritë e Allahut subhanahu wa taala, emrat dhe atributet e tij, ashtu sikurse kanë zbritur në Kur'anin famëlar. Më kaq ndalojmë vëllezën të dashur, elusim Allahun subhanahu wa taala ta pastroj besimin ton, elusim Allahun subhanahu wa taala që të na japi neve prej mirësive në dynja dhe në ahiret, elusim Allahun subhanahu wa taala që të ngrejë gradat tona në xhennet. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.